Të dashur shikues, së çdo ditë po e kemi Erlindën nga Prizreni, e cila po na tregon detaje lidhur me mbarvajtjen e dokufestit atje, një dokufest i cili me siguri po shënohet më ndryshe kësaj here. E që tha dhe Agroni në fillim të këtij emisioni që për pak ka shpëtuar që të mbahet. Po më duket po, ju shpëtoi aty në masave. Po. Që mund të jenë restriktive për festivale të tjera. Ka mundur të anulohet fare nëse në këto rrethona që jemi sot ndodhemi pra me këtë numër të infektuarve, me siguri që nuk do të mbaj. E, sigurisht, pra gjithmonë Prizreni duke ndryshe me dokufesti si edhe një entuziasm të madhë, gjithaj, si më thonë, numër i madhë njerëzve, mësafirve që vinë edhe si mësafir, po që vinë ose shkojnë atje edhe për të përcjell festivalin, për përcjell filmat, për përcjell edhe aktivitetet tjera që ndodhin për gjatë tyre ditve në Prizren. Sot është dita e 7 e dokufestit, Arlinda vazhdimisht pra njëfton me krejt aktivitetet që janë atje, edhe vazhdimisht po ndronë lokacione, apo jo Arlinda po na sjell Prizrenin nga pjesë të ndryshme. Edhe po e shojmë ndryshe Prizrenin. Të shojmë se ku është sot Arlinda. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje Arlinda. Mirëmëngjesi, përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit e programit të mëngjesit. Po në fakt kemi ndryshuar lokacion, sot jemi te Kino Lumi, ku do të realizojmë një intervist bashkë me mysafirën me cilën kemi zgjedhur të flasim për eventet për cilëse krahas filmave që shfaqen në programin e dokufestit. Mirë po, unë fillimisht do të doja të ndaj nga dita e djeshme, pra nga dita e 6 e dokufestit, gjatë tërpas ditës. Do të thotë në Prizren ishte një mot i papërshtatshëm për shfaqjen e filmave në këto kinemat e hapura ku kryesisht shfaqen filmat nga programi i dokufestit, mirë po në fakt organizatorët e festivalit bën një zgjidhje dhe tër programin e filmave bartën në një ambient të mbyllur në sinemari ku kryesisht u shfaqen do të thot filmat të cilët ishin në garë kombëtare. Edhe pse një ambient i mbyllur, domosdoshmërisht u respektuan edhe masat anti-Covid. Pra gjithsesi që filmdashës të shumët ishin të pranishëm edhe aty për t'i parë filmat të cilët u shfaqen. Për ditën e djeshme, do të sjellim material dhe detaje në një speciale cila transmetohet në RTK Sante në orën 20:40, ndërsa tani do t'ju uroj mirëseardhje në këtë intervist Malbora Krajkut, është koordinatore eventeve në DokuFest. Mirëmëngjesi dhe faleminderit që jemi ne sot. Mirëmëngjesi dhe faleminderit për ftesën. Atëherë Malbora, është dita e 7 e festivalit DokuFest. Do të flasim pak për eventet për cilëse ato të cilat realizohen në kuadrë të dokufestit krahas filmave. A mund të nga tregoni sa kene arritur të organizohen këtë vit, një vit pasi që festivali umbajt online? Departamenti i eventeve, ku unë jam koordinatore, është përzgjegjës për organizimin e punëtorive, masterklaseve, diskutimeve të ndryshme, ekspozitave dhe kokteleve të përditshme të cilat organizohen si rjedhoi e bashkëpunimeve që kemi me institucionet, organizatat dhe ambasadat e ndryshme. Gjithsej, kemi pas tri diskutime që janë organizu, 4 masterklase, 2 ekspozita të cilat ende janë të hapura dhe gjithsej 8 kokteje të cilat i organizojmë çdo ditë. Dua të di këto diskutimet të cilat organizohen krahas dhe të tërë aktiviteteve tjera për cilëse të dokufestit, sa janë të rëndësishme dhe realisht çfarë sjellin për audiencën apo publikun atë? Po, në përmjet diskutimeve ne mundohemi me zgjidh temat ndryshme të cilat edhe na preokupojnë jo vetëm në Kosovë, po në botë. Si vjetë kemi pas tri diskutime, njëra për tyre tema ka qenë për
filmin për sukseset e filmit në Kosovë, pra për pjesëmarrjen e regjisorëve tonë në dy prej festivaleve më prestigjioze në botë, atë Sundance edhe në Cannes, ku në panel kemi pasë Blerta Basholin edhe Samir Karahodën. Diskutim tjetër kemi pasë në lidhje me aktivizmin për mbrojtjen e ambientit, ku gjithashtu të ftuar kemi pasë panelistë të cilët janë prej fushës së ambientit, dhe një diskutim tjetër kishim në lidhje për dealing with the past, pra preokupimi me të kaluarën, ku gjithashtu kanë marrur pjesë panelistë nga gjithë bota. Realisht tema interesante, kemi qenë në diskutimin për filmat dhe kinematografinë e re shqiptare, është edhe një lloj promovimi i filmbërësve në arenat apo në skenat tjera ku shfaqen edhe këto filma shqip. Ishte shumë e rëndësishme dhe mbreslion se shfaqja e filmit të Samir Karahodës në Cannes. Po gjithsesi, edhe promovimi i këtyre filmave është shumë i rëndësishëm për ne. Filmi Pavend është faqur në ditën e dytë të festivalit dhe ka pasur një interesim shumë të madh. Është faqur në Kino Lumbardhin, edhe ka pasur një interesim shumë të madh qoftë prej vendasve, qoftë prej turistëve të cilët kanë ardhur për ta parë filmin, edhe për shkak të kërkesës së madhe ne filmin Pavend do ta shfaqim edhe një herë. Atëherë për publikun do të shfaqet edhe njëherë filmi Pavendi Samir Karahodës. Besoj që do t'a gjej në programin e filmave për të kuptuar kohën dhe vendin. Ndalemi pak te këto evente. Mbase akoma jemi në kohë pandemie, sa vështirë të organizueshme në këtë kohë? Nuk e kemi vështirë me organizu, me që departamenti ynë i ka 16 pjesëmarrës të cilët e bëjmë organizimin. Prej tyre jemi 4 staf edhe kemi 12 vullnetarë të mrekullueshëm, të cilët përgjatë gjithë ditës mobilizohen për të kryer të gjitha organizimet ashtu siç kemi pas plan. Vlen Ceket janë dy prej ekspozitave kryesore, të cilat i kisha ftuar edhe gjithë audiencën të vinë edhe të shikojnë. Të hënën e kemi hap ekspozitën e parë e cila quhet How Do I See You, është projekt ky që përkrahet nga Bashkimi Evropian. Ideja është ku të rinjt nga Kosova dhe Serbia kanë krijuar narrativa se si ata e shohin njëri tjetrin, fillimisht duke ndëgjuar nga propagandat e mediave tona dhe më pas qëndrimit të tyre se çfarë mendim kanë tani ata për njëri tjetrin. Ka qenë shumë interesante se si mendimet se për një kohë shumë të shkurt kanë ndryshu, edhe gjitha këto narrativa janë inqizu dhe në përmjet ekraneve të mdhaja te hapsira e oborit dhe objektit të Shani Efendiut janë shfaq në përmjet të këture ekraneve. Pos kësa ekspozite, me 10 gusht e kemi hapë edhe një ekspozit shumë të rëndësishme për neve, që është ekspozita për vizitën e aktorit Bekim Femiu në Shqipëri. Ky është bashkëpunimi i Dokufestit edhe qendrës së filmit në Shqipëri, kuruar nga Iris Elezi dhe Tomas Logoreci, të cilët kanë përzgjedhur fotografi të qëndrimit të Bekim Femiut në Shqipëri në kohën e komunizmit, fotografi të cilat nuk janë publikuar më parë. Aty në për fotografi shifen edhe personazhe si Ismail Kadere, si Drit Roagulli, edhe ka qenë shumë interesante edhe emocionuese për ne, është për herë të parë që ato fotografi edhe ne i shohim për vendasin tonë. Andaj, gjithë shikusit i kisha aftu me ardhë me vizitu këtë ekspozit, e cila është e hapur deri më 25 shtator. Po, për të njëjtën ekspozit, mbrëm kemi transmituar një speciale në RTK për gjithë shikuesit të cilët nuk mund të jenë fizikisht këtu, besoj që mund të kuptojnë nga materiali të cilin mund të gjejnë në kanalet për cilëse të RTK-s në YouTube dhe të tjera. Akoma më mirë që ka për çfarë të diskutohet, Dokufesti është një organizim i jashtëzakonshëm kulturor i cili ka marrë vetëse primatin ndërkombëtar e tutje. Si ka qenë me ardhjen e regjisorëve të huaj dhe ekipeve të filmave të cilat janë shfaqur dhe sa ka pas interesim që edhe ata të jenë pjesë e këtyre eventeve dhe diskutimeve? Interesimi ka qenë shumë i madh. Për krah Covidit që ende po
është prezent në mesin ton, interesimi edhe i misafirve që i kemi ftuar në si festival, po dhe pjesëmarrja e tyre në evente tona ka qenë shumë i madh dhe pothuajse i ndjekin të gjitha evenimentet. Mos harrojmë se kemi edhe 4 masterklase që i kemi organizuar, ku pikërisht këta regjisor i kanë organizuar te Kinoklubi. Post tyre kemi edhe një bashkëpunim shumë veçor me Balkan Documentary Center, që është një punëtori që tash e sa vite organizohet prej tyre, ku janë 3 nga e gjithë Balkani që vinë, që ndrojnë për një javë në Prizren, edhe krijojnë filma dokumentar. Dhe ditën e fundit, pasi që të mbaron pitching i tyre, atëherë përzgjidhen 3 idetë më të mira dhe jipen 3 grande për realizimin e këtyre filmave dokumentar. Atëherë një mundësi e mirë, mbase idet e tila përkrahen me grante për të realizuar filmat të tjerë. Është kjo mbështetje nga vetë Dokufesti apo? Kjo është mbështetje nga Balkan Documentary Center në fakt, por si vjet fatmirësisht me një grant që ne kemi fituar nga SIDA, nga ambasada suedeze, edhe ne si festival kemi me fillu me dhonë grante. Kemi shumë tri të cilët pokorin shumë sukses në kinematografi, andaj na kemi knatësin edhe jemi shumë të lumtur që edhe ne si Dokufest kemi pas mundësin ta shetutje me i përkrah me grante. Do të ndalemi për të folur për organizimet të tjera të cilat janë përgjegjësin tuaj si koordinatore. Çfarë do të ketë ditëve në vazhdim, Malbora? Post këtëre evenimenteve që ju të regova, ne jemi përgjegjës edhe për organizimin e kokteve, të cilat i bojmë gjdo ditë, por post hapjes të cilat ne si festival i organizojmë koktejn që në bashkëpunim me Komunën e Prizrenit, me Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës, me OSBE-n, me ambasadën suedeze, me ambasadën gjermane, sot e kemi me ambasadën norvegjeze dhe nesër e kemi të fundit me ambasadën e Zvicrës. Do më thonë, krejt kjo vjen si bashkëpunim i dyanshëm që i kemi me këto institucione dhe me këto ambasada dhe ideja është që misafirët tanë dhe misafirët ftuar nga ana e ambasadave të takohen, t'ju tregojmë në fakt atyre për bashkëpunimet që i kemi dërmë tani edhe pse ju të kryojmë kontakte të reja. E tërë kjo situatë me pandeminë në anën tjetër, sa e ka vështërsuar punën tuaj në organizim dhe a ka ndikuar në mos pjesëmarrjen e masës më të madhe të njerëzve të cilët në rrethana tjera du të kishin interesim më të madhe? Po, normalisht që ka prejk pak edhe në ardhjen e misafirve apo regjisorve që në kemi ftu, po gjithsesi ne jemi mundu që sa më shumë të kemi misafir, sa më shumë të kemi pjesëmarrës, normalisht gjithmonë duke i respektu rregullat anti-Covid, edhe deri më tani, deri sot, gjithçka ka shku si pas planit. Gjitha kinemat e mbyllura, gjitha eventet që i kemi të mbyllura, janë gjithë pjesëmarrësit obliguar të mbajnë maskën, edhe pse janë të vedishëm edhe vetë ata pa i thonë po i mbajnë maskat. Deri më tani ka shku shumë bukur, post shiut që na e prishi pak më bram, edhe këto dy kokteje që ne kemi pas në të njëtën kohë me mbajt një në ambjet hapur në Shani Efendi dhe tjetërën në Kalan e Prizrenit, po për shkak të shiut ishte e pa mundur me i organizu ato, me që edhe misafir kishin guru me arë, atëherë u detyrum që të dyja të imbajmë në pjesën tjetër të oborit të Shani Efendiut, ku kishte mbulis dhe pse kaluam shumë mirë. Ndërsa sonte, çfarë do të ketë diçka prej organizimeve për sjellse krahas programit të filmave? Krahas programit të filmave sonte do të kemi vetëm koktejn me ambasadën e Norvegjisë, ku kemi të ftuar rreth 100 persona, hapsira është e madhe, po besoj që shin nuk do të ketë, që shpushifet. Kjo është vetëm për sot që kemi si event në departamenti ynë. Ndërsa ditëve në vazhdim, diçka që mund të jetë në interes edhe për publikun dhe për të gjithë ata që ndërsa do të dëshironin të merrnin pjesë? Po, të shtunën, ne kemi natën finale, e kemi edhe mbyllin e festivalit, ku e kemi natën e ndarjes të çmimeve, ku gjithsej ndahen 9 çmime për të gjitha filmat që kanë qenë garus, dhe gjithashtu për mbyllja bëhet me një film që drejtori ynë artistik ka për zgjedhë. Andaj, biletat janë në shitje edhe i kisha ftu të gjithë film dashësit të vinë edhe të shikojnë filmin duke filluar nga ora 8 te Kino Lumbardi. Atëherë, mbase veç gjatë gjithë bisedës, cekëm që djeshi u ka pamundësuar
edhe shfaqjen e filmave në këto ambiente të hapura, mirë po edhe eventet për cilëse, si duket sot do tjetë më i mirë në Prizren të ndëruar shikus, sepse veç ka filluar të bëtë shumë grot, edhe pse jemi afër lumit i cili zakonisht të sjellë freski. Edhe për pak minuta do të jemi me Malborën për të marrë një rrëfim të saj të shkurt, sepse ka qenë pjesë e festivalit ndër vite. Malbora, çfarë veçon nga vitet e kaluara, ti si individ, ti si Malbore, cila ndër vite ke përcjell dhe ke qenë angazhuar në festival. Si ka qenë atëherë dhe si është tash? Po, vit pas viti, interesimi për të apliku me firma në DokuFest vetëm për rritet. Vit pas viti, filmat janë se cili ma i bukur se tjetre, dhe me të vërtetë edhe për drejtorin artistik është shumë shtirë me i përzgjedh këto filma. Ne gjithse i kemi 10 kinema, të hapura dhe të mbyllura, këto të hapurat janë se cila ma e bukur se tjetra. Si vjet, fatmirësisht, kemi arrit me i siel, me siel dhe jet, edhe një kinema tjetër që kishim ne në Kala, që quhet Lunar, që është për skaj i murit të Kalas. Andaj si vjet i kemi dy kinema në Kala, njërën për skaj i murit dhe tjetra mbrenda të amfiteatri. Numri interesimit për këto filma në Kala është shumë i madh, me që është shumë hapsire bukur edhe shifet prej kalos edhe qyteti. Pas kësaj, kemi edhe disa performanca shumë të bukura që i kemi pas të dielën dhe të hënën, edhe do t'i kemi në ditët në vijim, sot, nesër dhe në mbyllje të festivalit. Performanca për mbyllëse është nga grupi Opacupa, të cilët do të performojnë në kalane Prizrenit. Ndërsa vetë prania jute në DokuFest, puna jute në DokuFest, çfarë eksperiencë është? Puna ime në DokuFest është një prej eksperiencave të mia më të bukura. Unë e kam filluar në DokuFest në vitin 2007. Fillimisht kam qenë si vullnetare disa vite ku kemi ndihmuar si sot që bëjmë vullnetarët në organizimin e gjitha evenimenteve që ka DokuFesti. Neve si komunitet, neve si qytetar, DokuFesti na e ka hapë diapazonin, na ka ofruar më shumë me botën. Qoftë filmit apo botën në përgjithësi. Në një farforme nga ka pjek, edhe pse nuk kemi pas mundësi shumë e lëthu, qoftë për arsye të vizës apo arsye tjera, nga ka ofru shumë e botën edhe nga ka lidhë në mënyrë që me pas e si edhe trit në botë zhvillohen edhe shkojnë tutje. Malbora, të falemderit shumë, fillimisht që u zgjove ka qëherët, ndoshta është zgjimin zakon shumë për ty, por në interes të shikuesve, që di më shumë rreth këtyre eventeve që organizohen, thjesht nga zyra juaj dhe përkrahen nga vullnetarë të shumë. Faleminderit për gjitha informata që na i solle, punë të mbarë pa dyshim ty dhe gjithë ekipit të DokuFestit. Ju shkoftë të mbarë dhe organizimi që do t'a keni të shtuar. Ju faleminderit shumë, ishte knatësi. Knatësi e jonja. Nërsa të ndëruar shikues, për gjitha ata të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e këti festivali, besoj që shfaqet sonte do t'jenë si pas programit, sepse dita e sot me kanis me një mot shumë të mirë dhe si që po shihet do t'ketë mundësi që këta filma të shfaqen edhe në kinemat e hapura, si që është kjo e kinolumit ku veç jemi bashkë dhe realizuam këtë intervjis, është me rëndësi të veqojmë që sot do të shfaqen filmat që janë në garë nga programi kombëtar. Kaq nga Prizreni, ndërsa do t'ju lë me pak pamje për shikuesit tanë nga kamermani ynë Kameri. Faleminderit. Edhe që me gjithë nxehtësinë që është atje po na sjell freskia, po jo, që po ndihet edhe po vrejet nga këto pamje. Pra, një program shumë i ngjeshur sot në Prizren, të ndërruar shikues, krejt ju që keni mundësi dhe keni planifikuar të shkoni atje, ja vlen shumë në bazë të asaj që e tha Arlinda dhe me kalon një ditë ndryshe, ndoshta për ju që eventualisht e keni këtë ditën e pushimit ose që jeni nga vendet të ndryshme që keni ardhur nga Gjermania, Zvicra, e po qëndroni aktualisht në Kosovë, një ditë me shumë aktivitete dhe një ditë ndryshe pra pushimi për juve. Nuk po zgjasim më tepër, po shkojmë në kanalin e tretë, tash koha me ndjekje edicionin e tretë të lajmeve për sot.